Ti ke rënë, ti ke rënë loj, ti ke maru. Ikën Juela. Thash unë, ti ke maru. Ikën Juela. Ti ke maru. Ne duam ta fitojmë. Unë në qoftë se e mbaj sfidën deri në fund humb. Ku e di ti se iku? Se unë gjithmonë jam mësuar të prish. Po ku e di ti? Ku e di ti? Dhe unë do humb tash kësaj radhe. Ku e di ti çfarë mund të ndodhe? Po kush do ikë? E di ti çfarë mund të ndodhe? Po ai di të gjitha. Po ku e di ti? Po ku e din ai çfarë do ndodhi këtu? Ai nuk tha se do ikë Juela. Po këto janë fakte. Jo, ai tha do ikë Ina. Janë të dyja fakte. Në qoftë se Greta bën lëvizjen, vërteton atë që thoshte parmbrëm në Prime. Po pra, në qoftë se Ina E dëgjove çfarë po them? Bën lëvizjen. E dëgjon çfarë po them unë? Jo. Ngrihet shumë lojë. Edhe unë s'të dëgjoj ty. Okej. Ngrihet shumë lojë dhe fillon të luaj vetëm dhe duke luajtur vetëm ikën komplet nga Përputhen dhe është Ina e Big Brotherit. Se ka mendjen aty ma kres po vajtë. Pash, mirë e ka. Ciao. Të kjo është e vërtetë. Në qoftë se e bën në një nga ato dyja. Është në dorë të Inës ose të Gretës. Disha shumë mirë. Është në dorë të Inës ose të Gretës ose të këtij për t'i vërtetuar Stelinës atë që duhet t'i vërtetoj. Se këto janë tana. O shpëton Stelina, o shpëton Ina. Tana që dojnë burra me lek. Te tana. Po ti je pa turp më. Po po. Po ti je. Hajde tani. O, turpi dora vet. Po hiqe pra ha, a ke, a ke sot sikur në hajde merr. Po kur s'ke ti burrëri me heq, unë s'kam. Hiqe ti e para e heq. Direkt. Hajde. Unë jam aq mirë këtu. Jepi, po e di, e di. Sa unë në momente. Jepi. Në dorën tënde Ina. Në dorë të Gretës dhe në dorë të Edhe në dorën tënde. Që jo në dorën tënde. Ti ke dal nga Big Brother, të thashë, që shpari. Po e din, kjo është çështje e Big Brother. Pa është gjithmonë nominim. Çështje diç. Është një nominim që është, ai mund të dali, mund të dali që këtë nominim. Po dali po që det, unë jam mirë, më le të pa gjumë, lutem tani. Ti ke humbur Big Brotherin, ke humbur lojën komplet, ti vazhdon të jesh në ato ëndrrat e krevatit, vazhdon të jesh tek ato ëndrrat e krevatit, ti ke dalë nga Big Brotheri. Ti ke marrë që tek Prime dole komplet u dogj loja aty. T'u kuptua loja aty, kaq. Kaq, fli gjumë tashi, të ven edhe në gjumë këta, dhe je në rregull ti, fli gjumë. Po do më pihen, e, Fli gjumë. Do më pihen shumë shpejt. Si? Do më pihen. Po jo, më këta e kupton që ka në dorë ky? Ky ka në dorë të futet në Big Brother, më. Që mos të rri të hëngër të kërku kocka. Për me mbajtë Hajde pi cigare. Ua, sa rëndë, sa rëndë. Ua, sa rëndë. Mos mor, por nuk është. Prit se gjitha që kapuçi. Është. Ma kishin marrë këtë kapuç.